dua ta nis me një falënderim nga zemra për gjithë secilin prej jush, për themeluesit, për qendrestarët, për drejtuesit e strukturave të Partisë Demokratike këtu në degën e Lushnjës, për zonjat e Lidhjes Demokratike të gruas, për të rinjt dhe të rejat e forumit Partisë Demokratike dhe për gjithë aktivistët dhe antarët tanë anë mban, për sakrificën, për punën vetmohuese, për përkushtimin e madh në këtë betejë të jashtëzakonshme dhe të paprecedent të 30 viteve pluralizëm. Vi këtu me një mirënjohje të madhe ndaj jush. Dhe natyrisht jam i lumtur që ndodhem mes jush, ndonse nuk jam i lumtur që ndodhemi në rrethana të tjera nga ato që na donte zemra ne dhe shumicës shqiptarëve. Fal pra këtij turi kam patur mundësinë jo vetëm t'ju takoj në këtë ditë, këtë javë të ngarkuara për demokratët, për shqiptarët, për gjithë vendin, javë të një shoku dhe një tronditje të thellë, por po kështu t'ju shpres se me fjalët, me qëndrimet tuaja mbushem me krenari për forcën dhe fuqinë e shpirtit tuaj që e demonstroni dhe në momente të tilla të vështira, që është në fakt edhe sekreti i besimit që qytetarët e Lushnjës patën te Partia Demokratike, patën tek shqiptarët, dhe po kështu që si drejtues i kësaj force politike, i lënduar siç jam dhe siç jeni thellësisht në zemrat tona, prapë se prapë padrejtësia dhe masakra 25 prillit nuk na kanë poshtur, por na ka bërë edhe më të vendosur për të vazhduar ballë lart luftën deri në fitore, deri në largimin e këtij regjimi, deri në triumfin e demokracisë. Sikurse ballë lart ju gjej, pavarësisht se të zemëruar e të mërzitur. Sepse jam i bindur se edhe ju jeni më të vetëdijshëm se asnjëherë tjetër. Se ajo që kemi arritur së bashku pavarësisht rrethanave është fryt i sakrificës, i përkushtimit dhe i vlerave tona, i vlerave që i bashkëndajmë të familje politike, i vlerave unike të Partisë Demokratike në 30 vite, që janë një nga dy arsyet kryesore pse shqiptarët na besuan dhe na ndoqën, jo thjesht në një betejë pabarabartë, por një masakër të vërtetë zgjedhore. Jo thjesht dhe vetëm për hir të fitores tonë, jo për pushtetin tonë, por për hir të shqiptarëve dhe aspiratës së tyre për ndryshim, që bënd të mundur këtu, në Lushnje, si kundër në Divjak, si kundër në Malakastër, Roskovec, në Patos dhe në Fier, qeljen e shpresës në zemrat e njerëzve, ku ishte fikur prej kohësh, dhe që bënd të mundur një rezultat dhe numrat e votave në kutit e numrimit nga më të mëdhenjt në 30 vite. Dhe ndonëse masakra zgjedhore 25 prillit e ka ndalur përkohësisht projektin ton të ndryshimit dhe aspiratën kombëtare për ndryshim, nga kjo masakrë e projektuar për të na prerë për gjysmë, në fakt kemi dalë më të fortë dhe më të vendosur se sa hym. Në një betejë sakrificat e cilës nuk mund të tregohen, po që unë e di i mbani në trupin tuaj, në shpirtin tuaj, në zemrat tuaja, në mendjet tuaja, për cilat do t'ju jem për jetë mirënjohës. Dhe sot dua vetëm t'ju them se sa të kem frymë, nuk do të lë gjë pa bërë që mundi juaj mos të shkojë dëm. Miqtë e mi, jetët tona shënohen nga momente të veçanta. Disa momente janë më të veçanta se sa momente tjera. Dhe jam i bindur që ky është njëri prej atyre momenteve. Për gjithë së cilin për nesh, për kujtesën tonë, për vedijen tonë, e di që ky është një prej këtyre momenteve për mua. Sepse, pavarësisht për rrethanave, në këto takime ajo që gjej është forcë dhe frymëzim për të vazhduar dhe për të ecur përpara. E dini dhe e di që bashkë kemi bërë betejat mëdha këto vite. Ju e dini që leadershipi im s'ju ka dhënë privilegje, por vetëm sakrifica. Dhe disa prej betejeve më të mëdha pluralizmit janë zhvilluar në këto vite, i kemi zhvilluar së bashku. Por ka qenë pikrisht ndërthurja sakrificave dhe betejave që kemi bërë së bashku, çelësi i faktit që sot, pas një masakre zgjedhore të përmasave si ajo 25 prillit, ne nuk jemi më të dobët, por më të fortë. Fakti që ka dëshmuar shqiptarve se përmes tyre sakrificave dhe betejave ne nuk jemi njerëzit e privilegjeve për veten tonë, po jemi njerëzit që i prim betejave për fatin e tyre dhe të familjeve tyre. Kjo është arsyeja kryesore pse na ndoqëm. Në një betejë që i ngjan pothuajse pik për pik, një tjetër betejë epike të pluralizmit, 1991-shën, ku njësoj si atëherë ne dolëm pas një pushtet.
përveç pushtetit më të madh që të falë Zotit që është pushteti moralit, i zemrës pastër, i qëllimeve fisnike dhe drejta, kashi qytetarve, kashi shqiptarve, kashi Shqipëris, kashi atdheu ton, dolëm të betej me program, me vizion, me ofert, për kundër një kundështari i cili përdori gjithçka në arsenalin e shtetit bërë njësh me partin, duke përfshirë këtu dhe influencer e krimit organizuar dhe parat të derdhura lumë nga ai dhe oligarkët. Vlezër dhe motra, ishte ky bashkimi mas zemrash në radhë parë i demokratëve. Dhe pastaj fronti më i gjerë opozitar që është krijuar ndonjëherë në 30 vite. Arsyeja që e shtyu edhe kundërshtarin politik të kryente vjedhjen më të madhe në 30 vite, masakrën më të rëndë zgjedhore në 30 vite. Tani pas kësaj masakre ka rënë një perde e hekurt momentalisht mbi Shqipërinë. Nga ato perde që rendisin vendin tonë përsëri në një shtet që nuk ka lidhje me demokracinë. Dikush prej jush mund ta kujtoj se me këtë paralajmërim jam drejtuar edhe qytetarëve shqiptarë përpara zgjedhjeve. Sot prapë si në 1991-shin apo 2001-shin jemi në një moment ku ka zgjedhje, po ku zgjedhjet nuk sjellin zgjidhje. Nuk ka zgjidhje sepse vullnetit shumicës shqiptarëve që kërkonin ndryshim me 25 prill i është kundërvën një pakic kriminelësh, një pakic e përbindshme, një pakic që ndërthur interesat politike, korruptive, ekonomike dhe kriminale, që me forcën e krimit, të korrupsionit dhe të parave që u vidhen shqiptarëve, arriti përkohësisht një diferencë të votave të mjaftueshme për të ndalur ndryshimin përkohësisht. Siç e dini, kësa radhe diferenca ishte e barabartë me numrin e votave që mblodhi dhëndri dhe djali i një prej ortakëve të Tiranës. Ishte më e vogël se gjysma e votave të nxjerrat pavlefshme prej një nga qindra hilet që përdori siç ishte shkurtimi i listave dhe heqja e emrit të kandidatëve nga listat. Tani para nesh ka një detyrë që është më e madhe se gjithë secili prej nesh dhe më e madhe se Partia Demokratike. Një detyrë që na ka ngarkuar ky moment historik dhe që shpesh herë na e ka ngarkuar shqiptarët dhe sa herë na e ka ngarkuar shqiptarët, ne kemi ditur ta mbajmë atë detyrë me dinjitet e t'i dalim asaj në krye. Detyra jonë përballë kësaj pakice të përbindshme kriminalesh, përballë kësaj pakice të përbindshme të korruptuarish që duan ta mbajnë vendin peng, është të organizojmë dhe të udhëheqim shumicën dërmuese shqiptarëve të cilët donin ndryshimin me 25 prill dhe duan atë akoma më shumë sot. Po ashtu është detyra jonë që në kushtet ku ndodhemi mos të bijem në grackën apo lojën të nxarë dhe cinike të atyre që e konsiderojnë demode të vjetruar qëndrimin ton ndaj kriminalizimit politikës, asaj që në fakt është instrumenti vetëm i kundështarit prej 8 vitesh. Sigur duhet të refuzojmë me përçmim për mbysjen e vlerave që tregojnë me dashje apo pa dashje ata që vjedhjen e zgjedhjeve e quajnë sukses dhe hajdutin njerëzit të suksesshëm. Ne nuk e kemi pasur kurrë këtë model. Pa diskutim kemi pasur gabimet tona, si në qeverisje, ashtu dhe në opozitë. Por ky nuk ka qenë kur modeli ynë, ky nuk është modeli im, ky nuk është vizioni im, dhe jam i bindur nuk është vizioni i asnjërit prej jush këtu në sallë, i asnjë demokrati dhe demokrate, lushnjare dhe shqiptare. Dhe nëse ata që zhvilluan luftën totale kundër demokracisë, duke përdorur gjitha instrumentet e mundshme, të partisë shtetë, të oligarkisë, të krimit organizuar, për të shkatruar zgjedhjet, për ne është imperative të jemi tani në luftë totale, duke përdorur tashmë çdo instrument për të kthyer demokracinë dhe zgjedhjet e ndershme në vend. Ndaj, sa më takon mua, arsyeja, motivi dhe objektivi që më sjell para jush për t'ju kërkuar besimin tuaj është një dhe vetëm një. Të përdorim çdo mjet,
të angazhohemi në çdo formë, në çdo forum, të brendshëm dhe të jashtëm, të marrim bisupe çdo përgjegjësi që në kohën më të shkurtër të mundshme të çmontojmë regjimin Rama Doshi me kompani, se nuk mbaron, emrat e tyre nuk mbarojnë, po t'i marrim me radhë, dhe ta çojmë vendin sa më parë drejt zgjedhjeve që do të sjellin zgjidhje. Motra dhe vëllezër, siç shumica prej jush e dinë dhe se të rinjt e kanë dëgjuar prej babalarve dhe nënave tyre, 30 vite më parë, Shqipëria u ngrit nga hiri një diktature të pakrahasueshme me asnjë regjim tjetër në Europë. Dhe po ashtu si 30 vite më parë, ne hymë në një betejë të pabarabartë pas një pushtet, por vetëm me pushtetin moral dhe me besimin tek vlerat themelore të njerëzve të lirë dhe të ndershëm. Nuk e di nëse kjo është një lojë e fatit apo tekje historisë, apo një mundësi për të rindezur edhe një herë zemrat e drobitura demokracisë, megjithatë ne kemi një detyrë dhe këtë detyrë nuk mund ta shmangim. As bëjmë sikur nuk e shohim, sepse jemi ne trashëgimtarët e betejës që hodhi komunizmin, jemi ne trashëgimtarët e lëvizjes dhjetorit që solli pluralizmin, jemi ne që nisëm dhe demokracia filloi me ne, dhe në këtë moment jemi ne shpresa e vetme e shqiptarëve për demokraci, për zgjedhjet vërteta dhe për çliruar vendin nga ky regjim. Në qoftë se është diçka e qartë gjatë tyre 30 viteve për demokratët dhe për kundështarët tanë, është që ne nuk jemi dorëzuar kurrë. Edhe në kohët vështira, kur sfidat dukeshin pakapërcyeshme dhe fati ynë i pasigurt, nuk jemi dorëzuar sepse kemi besuar në vlera dhe sepse kemi vazhduar rrugën të bashkuar. Ndryshimin për cilin votuan me 25 prill, ndryshimin që u mohua dhunshëm me 25 prill dhe që e duan sot edhe më shumë se që deshën me 25 prill. Dhe më vjen mirë që ndonë se plot me zemrim, ju gjej po kështu dhe balljartë. Sepse jam i bindur që sot jeni më të vetëdijshëm se kur, se ajo që kishim për balë, nuk ishte lidhje me demokracinë. Dhe se pavarësisht atyre rrethanave, ne arritëm diçka për vendin, për Shqipërinë. Ishte angazhimi juaj, ishte angazhimi dhe sakrifica e vetmohimi i demokratëve të Patosit, të Roskovecit, të Malakastës, të Firit, të Lushnjës, të Divjakës, që bënd të mundur çeljen e shpresës, që deri para disa muajsh apo para një viti, thua se kishte vdekur. Ky bashkim i madh, që kemi realizuar gjatë këtyre viteve, duke i prirë faktikisht frontit më të madh opozitar që kanë njohur ndonjëherë Shqipëria në 30 vite, është edhe arsyeja që e shtyu kundështarin politik të kryej vjedhjen më të madhe dhe masakrën më të sofistikuar zgjedhore të 30 viteve. Nuk kam ndërmend të zgjatem në aspektet e saj masakre, një pjesë të vogël i përmendi kryetari, sepse gjithë secili prej jush i di dhe është dëshmitar. Katalogu i tyre është i pafund. Por të vetëdijshëm siç jemi për atë që ka ngjarë, për kë dhe çfarë kishim përballë, që vetëm i arrit vlerën sakrificës tuaj dhe rezultatit tuaj në fir, por pa diskutim edhe në bashkë Shqipërinë, dua t'ju them se pas masakrës zgjedhore të 25 prillit, perdja e hekurt ka rënë mbi Shqipëri, duke renditur vendin tonë në një shtet që nuk ka lidhje me demokracinë. Dikujt prej jush mund t'ju kujtohet në takimet e tjera ku kam paralajmëruar dhe jam drejtuar qytetarëve për këtë rrezik. Dhe sot, përsëri, njësoj si në vitin 1991, zgjedhje bëhen, por zgjidhje nuk ka. Pra, nuk ka zgjidhje përmes zgjedhjeve, si në 91. Sikundër, themeluesit dhe qendrestarët këtu mes jush e din që 91 ishte si pari i 92. Nuk ka zgjidhje sepse vullnetit shumicës për ndryshim i është mbi vendosur dhunshëm dhe harbutrisht një pakicë e përbindshme. Një pakicë e përbindshme, jo në dimensione, po sepse është kaq e vogël në moral, kaq jo përfaqësuese
edhe për vetë familjen politike, që ndërthur interesat kriminale, me interesat korruptive, me interesat oligarkike, me interesat ekonomike, që me forcën e krimit, korrupsionit, parave të drogës dhe parave të zhvatura shqiptarëve, arriti të siguroi një diferencë votash nevojshme për të vazhduar të vjedhë Shqiprinë, për të vazhduar të vjedhë shqiptarët. Dhe sikur se e dini këtë radhë, kjo diferencë ishte aq sa votat e rrëmbyera nga dhëndri dhe i biri i një prej ortakëve të Ramës. Detyra jonë, përballë kësaj pakicet interesuar ta mbaj Shqiprinë peng, është ta organizojmë shumicën dërmuese të shqiptarëve që ka një interes tjetër, që ka interesin e ndryshimit në të mirë të vetes tyre, të familjeve tyre, në të mirë të vendit, sepse miqtë e mi, angazhimi dhe shpirti vetmohimit që ju shfaqet këtu në Divjak, që në fushatën frymëzuese që ngritet peshë shpirtrat e banorëve të Divjakës, përmes programit tonë, përmes vizionit tonë, përmes fjalëve që buronin nga zemra e gjithë së cilit për jush në takimet elektorale. Se haroj, momentin me adashin tim, me lullin në majtë zëtorit, i cili me menqurin e trevave të mjëzëqes, me menqurin e banorve punëtorë Divjakës, ditit i përmbledh më mirë se kushdo tjetër, edhe problemet, por dhe zgjidhjet e këtyre problemeve, dhe për cilat u kërcënua personalisht ai dhe familja ti, sepse për ballë nuk kishim një kundështar politik, nuk kemi një kundështar politik, po një njeri dhe një regjim, i cili duke shkatruar dhe injoruar rregullat bazë të pluralizmit, e konsideron palën që ka për ballë një armik ndaj cilit i sulet me poshtërsinë dhe harbutërinë totale për të shkatruar normalitetin e jetës, për të nënshtruar, për të poshtruar, si që ka bërë me gjithë shqiptarët në të 8 vite. Por, miqtë e mi, më vjen mirë që ju shoh këtu, jo vetëm ballarë dhe të vetëdijshëm, për betejën që bashkë kemi bërë dhe cilës i keni dalë zot në Divjak, në firë dhe në gjithë Shqiprinë, por po kështu të vetëdijshëm se pavarësisht prej masakrës zgjedhore, ne kemi dalë jo më të dobët, po më të fortë, jo më të vegjër, po më të mëdhenj, jo më të të kurur, po plot moral para shqiptarve, dhe gati për t'i kërkuar atyre që na ndoqën dhe shumë tjerëve që duan na ndjekin, tani që 25 prilli, jo vetëm nuk sollin ndryshimin e kërkuar, por i rriti pikpyetjet e tyre drejt një rrugtimi i cili nuk ka përfunduar me 25 prill. Dhe që nuk mund kursesi të zgjasë si thonë me ndjelektët dhe shpirt turbulluarit deri në 2025. Sepse as demokracia, as Shqipëria nuk mund presin deri në 2025. Ju e dini që njësoj si në 1991-shin, themeluset mes jush, qendestarët mes jush, jemi një moment ku ka zgjedhje, po nuk ka zgjedhje. Dhe këtë e dim ne, këtë e di dhe kundështari. Kjo është arsyeja që nuk i qesh buza, sepse e di që me 25 prill, a i ka vjedhur shpresën e shqiptarve, ka tjetërsuar vullnetin e shqiptarve për ndryshim. E di që kjo ka shkaktuar fillimisht zhgënjim, dëshpërim, shok, tronditje, por që kjo dal nga dal, po i lë vend zemrimit, zemratës dhe vendosmëris për të mos e lejuar një pakic të vazhdoj të imponohet shumicës shqiptarve. Në këtë kuptim, detyra jonë është që luftës totale që ju ka shpallur ju, demokratëve të Divjakës, të Lushnjës, të Firit dhe të mbarë Shqipërisë, luftës totale që Edi Rama dhe regjimi i tij i kanë shpallur demokracisë dhe vlerave elementare europiane, që me zi kemi ndërtuar në të 30 vite me të mirat e të këqijat të saj, ti përgjigjemi me luftë totale. Kjo do të thotë, në rast parë, që të refuzojmë me përbuzje dy prej manovrave të ti për t'i dhënë oksigjen kufomës politike të mandatit tretë. E para është përçarja që po mundohet të ngjallë
pasi përçarja e investuar për 4 vite me radhë ju rrëzua me votë me 25 prill. 4 vite me radhë, 4 faktorë që e ishtin vetën sikur kishin dalë nga PD-ja, megjithëse unë ju kam thënë ju e ju kam thënë shqiptarëve nga mediat që nuk ka parti që kanë dalë nga PD-ja, ka krijesa që kanë sponsorizuar Edi Rama, disa prej tyre Bukëshkalë që kanë shkelur mbi sakrificën e lushnjarëve dhe të banorëve të Divjakës për interesat e tyre personale dhe me 25 prill e morën përgjigjen në Divjak, Lushnjë dhe në gjithë Shqipërinë dhe shkuan aty ku e kishin vendin. Nuk ja doli dot. As na zvogloj, as na përçaj. Manovrat e përçarjes, pykat e përçarjes ju thyen, ndërsa ne jo vetëm nuk u zvogluam, por u rritëm, u bëm më të fort, u bëm më të mdhej, dhe pa diskutimi mi sot, spiranca e vetme e shpresës shqiptarve për ndryshim, si që kemi qenë tash 30 vjetë, për dy arsye kryesore, për vlerat që bashkëndajmë, dhe për bashkimit që kemi ditur, ta kthejmë në një armë të fuqishme në kohën e agresionit ndaj nesh. Si që ka ndodhur, në vitet më të vështira për demokracinë dhe për demokratët. Për vlerat që bashkëndajmë dhe që i shpalosëm të fushat, ku pavarësisht për njerëzve të korruptuar, njerëzve të krimit, paras derdhur lumë, shtetit që u hodhë në fyt e në kurriz shqiptarve, ne ju përgjigjëm me njerëz të ndershëm, me program, me ide, me vizion, me zgjidhje. Dhe kjo ishte arsyeja që shpresa u ndes. Dhe me bashkim duke refuzuar qoftë me ndje lehtësinë atyre që për interesat qastit apo mlefet qastit e konsideroj 25 prillin, fitore të Diramës, dhe jo një masakrë zgjedhore, duke i shërbyer kështu me mendje lehtësi projektit të Diramës për të na përçarë sërish, qoftë duke bërë të mundur përmes bashkimit ton, sot, dhe akoma më shumë me 13 qershor, që të vazhdojmë deri në fund betejën e nisur që mund të ketë një dhe vetëm një përfundim. Jo bashkëpunimin me atë që vodhi shpresën e shqiptarve, por rrëzimi një ore më parë të ati që vodhi vullnetin e shqiptarve. Dora e shtrirë për bashkëpunim pasi ke vjedhur zgjedhjet do të të bësh ortak në vjedhje. Pretendimet për reformë zgjedhore pasi ke vjedhur zgjedhjet tregojnë jo thjesht tmerr dhe ankth, po dhe analfabetizmin politik të atyre që kemi përballë. Modeli ynë ka triumfuar. Ata që na kritikojnë sepse vazhdojmë të tregojmë me gisht modelin e kriminalizimit të kundështarit tonë, të shkrirjes pushtetit me partinë, ata që na konsiderojnë demode, në fakt nuk bëjnë gjë tjetër veç shërbimin më drejt për drejt ndaj kundështarit tonë. Ata duhen injoruar, duhen përbuzur dhe duhen lënë në mjerimin e tyre personal. Sepse lufta totale kundër demokracisë kërkon që e gjithë vëmendja jonë të jetë ndaj armikut numër 1 të demokracisë. Armikut numër 1 të mirëqenies shqiptarëve që është regjimi i Edi Ramës i dalë nga tetërsimi i vullnetit të shqiptarëve me 25 prill. Pa diskutim, ne e dim se ka patur 91, po ka patur edhe 92. Ne e dim se jemi ngritur nga hiri fal vlerave dhe fal fuqisë shpirtrave tanë. Ne e dim se nuk e kemi matur asnjëherë vetëm e sa herë padrejtësit na kanë goditur apo na kanë rrëzuar, po sa herë kemi ditur të ngrihemi fuqishëm dhe të frymëzojmë e rifrymëzojmë shqiptarët për t'i çuar drejt arritjeve më të mëdha në këto 30 vite ku jo për çudi, as për rastësi, të gjitha mbajnë vulën tonë. Nga rrëzimi i komunizmit dhe pluralizmi, nga futja në Këshillin e Evropës dhe antarësimi në NATO, nga heqja e vizave dhe de facto marrja statusit kandidat dhe zhvillimi ekonomik i vendit, të gjitha jo rastësisht mbajnë vulën tuaj të demokratëve të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ndaj s'mund të harrojmë kurrë që jemi trashëgimtarët e këtyre idealeve, të lëvizjes dhjetorit që solli pluralizmin, jemi faktorët e ndryshimit të Shqipërisë dhe të shqiptarëve, duke bërë të shiheshin ato vite nga një komb i përbuzur refugjatësh në një komb që shihej me nder dhe respekt si antar i NATO-s dhe antar potencial i Bashkimit Evropian. Dhe jemi po ne që kemi akoma mbi supet tona barrën e përgjegjësisë që na kanë ngarkuar qytetarët. Kush tjetër përveç nesh ka forcën për ta çuar deri në fund këtë betejë?
Por, direktu s'kemi ardhur rastësisht. Nuk kemi ardhur duke u zvarritur. Forca jon ka ardhur duke u shtuar pikrisht prej sakrificave dhe betejave që kemi zhvilluar. Ndaj me këtë përgjegjësi që askush tjetër përveç nesh nuk e merr dot. Me këtë forcë të rigjetur përmes bashkimit ton dhe bashkimit shqiptarve me 25 prill, kam ardhur t'ju kërkoj ta vazhdojmë betejën. Sikundër kam ardhur t'ju kërkoj të m'jepni besimin të vazhdoj t'i pri betejës me një qëllim. Jo 4 vjet. Por një orë më parë pas mbylljes kësaj gare, e cila jep vlerë edhe më shumë. Dhe na tregon në sytë shqiptarëve se çfarë familje jemi. Familje debatit, e garës, e pjesëmarrjes, e mendimit lirë. Dhe pas përfundimit e vetmja garanci dhe e vetmja forcë goditëse për të rrëzuar regjimin. Për këtë ka vetëm një rrugë. Ajo e mobilizimit masiv popullor. Ajo e qartësisë së qëllimeve tona politike dhe qëllimi numër 1 nuk mund të jetë gjë tjetër vetëm mos lëm asnjë minutë paqe, asnjë minutë oksigjen për këtë regjim, por të bëjmë gjithçka në çdo forum bashkë derisa ta rrëzojmë e t'i kthejmë shqiptarëve kushtet për zgjedhjet e lira të ndeshme, kushtet për një demokraci të vërtet, kushtet për të marrë sa më parë në dorë fatin e tyre dhe për të bërë të mundur ëndrën e tyre për ndryshim. Nda ju kërkoj ndryshe nga që shpreson kundështari ynë, që mos ta lëmë betejën mes. Ndryshe nga çdo edirama që ta vazhdojmë atë dhe ta vazhdojmë atë së bashku. Thank you.